Një banesë është përfshirë nga flakët të mbrëmjen e kaluar, teksa ka humbur jetën një person në Shkodër. Ngjarja ka ndodhur në lagjen Liria, ku zjarri ra në një banesë private. Për pasoj, ka humbur jetën një 60 vjeçar, ndërsa ka dëmtime të shumta. Bashortja e tij, e cila është dërguar për mjekim më të specializuar në spitalin e traumës në Tiranë. Megjithatë, fëmijët e 60 vjeçarit thonë se ambulanca kishte mbërritur me vonesë. Bashortja e tij, Sofie Kallmaçaku, 59 vjeç, ka pësuar djegje të rënda dhe gjendja e saj është e rëndë. Veç ambulancat nuk vin shpejt. Vetëm policia ka ardhur shpejt shumë. Edhe zjarriska nuk ka ardhur shumë shpejt. Kan ardhur shumë vonë. Edhe kur bim smur, nuk na vjen ambulanca shpejt. Pa kjo është gjaja e rëndë shumë. Atë rrezik e kanë çuar për në Tiranë. As dje këtë fytyra e trupi komplet, gjysa e trupit kama e. Kamte. Ça bëhet i kështu më? A s'ka pushtet, pa mësë edhe për ne ka pushtet, a gjena i Zotit, jemi edhe nërë, njerëz jemi, nuk jemi kafsh. Kur doli aja është, shikoj një flake e madhe, katastrofë, kur them katastrofë, katastrofë. E shoqja pash nusën e titi, ishe dje komplet, prit albulancën, tu mak ta njëzë me telefon, që shtek albulanca, mas i albulancën, nuk di qatë them. Për policin, falim derë për atyre, ka nartë shumë shpet. Zafritët më mrapa, do më thonë, kanë ardhë, masë policisë kanë ardhë. Po albulancë ka ardhë qikë vonë, me thonë drejtën. Sepse ka ndodhë edhe në ndurës, edhe unë që më ka bo djali aksident, saj që kemi marë, që më ka përpjas makina djali, gjëthëmonë, albulancë kujtonë se e merë së kur tash me albulancët. Absolutisht e kanë shumë gabim, më vjen kesh shumë gabim. Sepse i gjadhi me gjadhi vdekur me vdekur, kur thosë që kam hadhë, hajde, 2-3 mish, sepse rrugën e ka nga shteti, dhe du të për përgjigjen për ata njerëz si plak, si i bardhi, si i ziu, na ka kryu i madhi Zot. Ka na njerëz për punë, i djalë që qas i lagjes, e ka pa plak dhe edhe ka në kenë mërën qift i pjet. Ka plana sufi me gjithë grune vetë. Ka në kenë kara flaka madhe, gruja ka dalë e djegur në zharume, e ka në qurë spital, nusen, dja i ka plani ka dek mërëna, a shkritoj. Ambulanca ka arbe vonet, policia ka arma shpejt. Se nuk da vjen ambulanca kur të të venë. Sa e që i marri? Kudo dhe Shqipëri edhe ndurës kudo që janë, ku i marri njëzit për hatë, ata kujtonë se njëzit për tavën. Ndërko, drejtori spitalit të Shkodrës, Senad Hallunaj, thotë se ambulanca ka shkuar në kohë. Në një deklarat për mediat, Hallunaj u shpre, se ambulanca ka shkuar pas 7 minutash në vendngjarje, me njëherë pas i mori njoftimin nga zjarfikësja. Nga qendra kombëtare koordinimit urgjencave, pra kur bëhet njoftimi fillestar, ka qenë në orën 22:46. Duhet dim sepse çdo telefonat lën në gjurmë dhe në gjurmën e sistemit ka lën janë zjarr fikset ato që kanë lajmëruar sistemin e urgjencës për të vënë në lëvizje. Në orën 22:46 deri në mritjen e ambulancës parë janë konsumuar vetëm 7 minuta kur ka shkuar ambulanca parë dhe nga informacionet që kemi zjarfikset, herojt e zjarfikseve kanë qenë duke kryer detyrën e tyre për të ndalur zjarrin, pra praktikisht dhe ndërhyrja nga ana mjekësore ka qenë e pamujtur. Pra rreth 7 minuta nga informimi i zjarfikses ka qenë ambulanca në vendngjarje. Kjo është informacion zyrtar. Duke pas parasysh mundësinë e një ngjarje edhe më të madhe, pra një ambulancë nuk kishte pas kapacitetin për ta përballuar. Është nisë ambulanca dytë në orën 22:56. 60 vjeçari Kaplan Nasufi humbi jetën në mbrëmjen e së hënës për shkak të zjarrit që ra në barakat e komunitetit Rom, pranë urës së Bunës. Ende nuk dihen arsyet e zjarrit. Fëmijët tregojnë se kushtet e tyre ekonomike ishin shumë të vështira. 60 vjeçari ka dy djem të martuar, ndërsa sipas fëmijëve, ai punonte në Bashkinë e Shkodrës për mirëmbajtjen e rrugëve.